Përshëndetje përsëri. Në netarua sot e pas ka zënë me video. Në radhë të parë, kjo video është për ato vajza që bëjnë një pyetje. Dhe këtë pyetje në këtë pyetje thonë gjithmonë, o nënataro, pse nuk kam fat në dashuri dhe pse universi më sjell njerëzit negativ apo njerëzit që nuk qëndrojnë gjatë në një marrëdhënie. O zemrat e mia, njeriu duket që në fillim që nuk do një lidhje apo një marrëdhënie afatgjatë. Okej? Duket, sepse universi të tregon shenja, të tregon sinjale, të tregon mënyrën e komunikimit, mënyrën e shikimit, mënyrën si qëndron një njeri. Pra, gjithsesi, kam hedhur këto 6 letra. Ky titull është marrë nga privati, nga mesazhet në privat, jo live, është nga privati, dhe zonjën nuk do ta bëjmë të ditur kush është, sepse duhet të ruajmë dhe pak atë privatësinë e vajzës, sepse është shkruar në privat, nuk është shkruar në komente. Okej? Pra, në këtë moment, kur ndodh që në dashuri vijnë njerëz që të lëndojnë apo të sjellin energji negative, shpesh universi nuk është se po ju ndëshkon juve, por po të mëson ty të ndjesh vlerën e vetes tënde, kufijtë e tu dhe çfarë duhet të mos pranosh më në jetën tënde. Okej? Nuk duhet të thuash gjithmonë që pse s'kam unë fat në dashuri, sepse ti duhet mbyllësh dyert që sepse ti keni parasysh kur je e dëshpëruar dhe kërkon një njeri që të bëjë të ndihesh mirë, po ti fut njerëz gjithmonë me të njëjtën energji, me të njëjtin negativitet, me të njëjtin fuqi energjie, që kanë atë energji negative që të lëna të shihen e hidhur në gojë kur ngrihesh në mëngjes dhe nuk ke fuqi të ngrihesh në krevati, sepse ai gjithmonë ta thith energjinë tënde. Okej, vem tek këto 6 letrat që ka hedhur në netarua pak më përpara. Vim tek Angjeli që na tregon këtë moment, Angjeli që na rrethon më saktë dhe na tregon që kjo të kujton të kthesh tek vetja, të kthesh dhe të qëndrosh me këmbë në tokë dhe të mos mbasësh qetësinë e gjërave që ke aktualisht sot që po flasim. Zemrat e mia, qetësia vjen nga mungesa e dashurisë. Do me thënë që ti këtë moment duhet të kthesh te vetja jote, tek qetësia e universit dhe tek mungesa që ti ke një zbrasti të dashuria ndaj vetes. Universi po të thotë rënjoso tek vetë dashuria, sepse ti duhet të fillosh të dashurosh veten tënde dhe të mendosh për veten tënde. Këtu shikoj që është një angjëll që lidhet me kujtimet, me çfarë ke pasur në të kaluarën tënde dhe shpesh mund të jenë për disa mund të jenë dhe familjar që janë larguar nga jeta. Por do të thosha që këtë moment ti duhet të shërosh veten tënde dhe ata të lënë atë shijen e bukur brenda vetes tënde, të lënë atë ose më saktë, unë e di që asnjë plagë prindërore nuk mund të shërohet. Por ata janë me ty, edhe ata janë vazhdimisht me ty, për të plotësuar ty që t'jesh ende më këmbë, të ecësh përpara. Kurse për ju të tjerët, shikoj që keni gjyshrit, keni gjyshet, keni njerëz që ju qëndrojnë pranë, me veprat e tyre, me shenjat e tyre, me gjërat që të bëjnë ty të kalosh dhimbjet e tua. Por disa nga ju kanë akoma atë dhimbjen dhe kanë frikë të hedhin këto lidhjet e vjetra, ose këtë lidhjen që ti ke aktualisht, që ke shumë kohë që po e pret këtë person. Duhet ta flakësh, sepse kjo është një energji e vjetër dhe kjo është që ti tani duhet të pasqyrosh ato plagë, të shërosh veten tënde. Dhe jemi aktualisht në një shenjë shumë të bukur, në shenjën e peshores, që shenja e peshores na tregon këtë moment balancë, na tregon që duhet të mbajmë një ekuilibër dhe po na fton të mbajmë një ekuilibër në jetë, sepse pas asaj që ti jep, do marrësh dhe diçka të mirë për veten tënde. Ndoshta ti jep shumë, ndoshta ti shpreson shumë në gjërat ose në njerëzit që kërkon të shpëtojnë në ty, por të gjitha njerëz nuk janë të shëndetshëm për ty. Nuk janë pozitiv për ty, nuk janë gati të t'i japin një dashuri të përjetshme apo të shëndetshme. Okej? Pra, ti kërkon shërim dhe këtu tregon që ti
ka momente e ke humbur komplet besimin në veten tënde dhe thua gjithmonë nuk kam fat në dashuri. Në të vërtetë, këtu shikoj që ka diçka tjetër, që universi këtë moment po të sjell prova për të parë, për të përgatitur ty në fakt për diçka të bukur në jetën tënde. Dhe këtu shikoj që ti këtë moment je duke u përgatitur për dikë shumë të mirë. Këtu shikoj që ëndrat të tua dhe ëngjëlli shërus për momentin, sepse këtu shikojmë që je gati të ecësh përpara, janë ëngjëjt që po të tregojnë rrugën, çfarë rrugë duhet të ndjekësh, universi po të sjell prova siç e thashë pak më lart, por ti duhet të shërosh veten tënde brenda vetes, sepse ti je duke të rrequr njerëz që kanë të njëjtat plag, njerëz që janë të lënduar njësoj si ty, njerëz që kanë të njëjtat barra me ty. Zemra jote kërkon shërim, zemra jote kërkon qetësi, zemra jote kërkon qetësi. Por në qoftë se ti nuk shëron veten tënde, nuk e për të marrë kur atë që ti meriton, sepse ti kërkon një dashuri gjithmonë me lëndime. Pra, shërimi vjen nga ty në fillim, që të shërohesh ti dhe të mos humbësh besimin në dashuri dhe universi të sjell prova që ky mashkull nuk bën, ky të lëndon, ky është një person negativ, ky është një person që nuk ka nivelin shpirtëror me ty. Çfarë bën ti? Ti përsëri jep mundësi këtij mashkulli. Dhe kjo është gjë në datën 12 ose në muajin e 12, disa prej jush ose muajin që vjen, por unë nuk kam thënë që deri në dhjetor të gjitha këto gjëra do mbyllen. Doni apo s'doni, juve fillon diçka e re, fillon numerologjiku numri 1 dhe numri 9 mbyll çdo gjë. Vjet ishim duke mbyllur karmat. Akoma si keni mbyllur, sepse i keni mbajtur veten zvar deri sot. Pra, unë do t'u thosha që shpirti yt binjak është shumë i bukur, është dikush që do të do, është dikush që të thot që ekziston, është një ëngjëll që ta thot këtë gjë, por kjo është më shumë më e bukur akoma, sepse ti aktualisht duhet të shërosh shpirtin tënd, që të vijë ky person në jetën tënde. Pra, ky parashikim të tregon që ti duhet të jesh, kur ti jesh ti gati, kur të kesh besim në veten tënde, universi do ta sjellë këtë. Jo për të plotësuar ty, por për të ndarë një dashuri të njëjtë, sepse dhe ai person të njëjtën gjë kërkon. Të njëjtën gjë kërkoni të dy. Dhe ai është duke kërkuar shpirtin e tij. Shpirti i tij je ti, dashuria e tij je ti. Pra, jeni të dy shpirtra binjak me njëri tjetrin. Pra, unë një këshill do t'u jap të gjithëve ju. Ndoshta universi nuk të dërgon njerëz negativ, por je ti që kërkon të ndëshkosh veten tënde vazhdimisht. Për të pastruar rrugën drejt dashurisë. Është koha e dur. Unë do t'u thosha po u jap 3 muaj kohë. Nga sot deri në datën 29, 3 muaj nuk janë, por deri në 29 dhjetor. Sepse dhjetori është dhe muaji i festave. Të gëzoni dhe të jeni me qëllime të pastra në 2026. 2026 dhe 2027 nuk do jenë të lehtë për të gjithë ne. Do kemi shumë gjëra në jetën tonë. Do vijnë njerëz që do na japin atë fillimet e reja. Por nëse ti nuk ke shëruar veten tënde, ke 3 muaj kohë, plagët shërohen. Jo të rish duke pritur, çfarë bën ai, kur do vi. No. Duhet ta shërosh veten tënde, sepse ti këtë moment duhet ta shërosh veten tënde. Okej? Pra, le të hyjmë pak më thellë tek këto letra. Energjia është themelore. Okej? Dhe kjo tregon që ti je një tip i ndjeshëm dhe shumë intuitiv. Pra, kjo tregon që pesha e së kaluarës po kalon, po ikën dhe po të sjell diçka të re. Fal veten tënde, fal gabimet e tua dhe fal ata që së trajtuan mirë. Vem tek e treta, shërimi i brendshëm. Je duke balancuar gjërat në jetën tënde dhe këtë moment tregon që shëndeti emocional duhet balancuar dhe duhet të merresh me frymarrjen. Shumica në ju duhet merren me frymarrjen. Edhe shënjen. E katërta, shëndeti emocional, siç e tham, shërimi i brendshëm. Këshilla ime për ju, merruni me frymarrjen me shpirtin sepse duhet të shërosh energjinë tënde të brendshme. Dashuria e jashtme ndryshon me një herë, nëse ti shëron veten brenda. Letra e 5, dashuria tregon besimin e dur.
Këshill, mos i mbyll portat, por ndrysho mënyrën se si flet me ata persona, me urtësi, jo me frikë, sepse ti flet me frikë me atë person dhe letra e fundit përfundimi i një cikli shpirtëror që vjen një person me paqe me veten dhe të tregon ty universi hape portën për një shpirt binjak. Okej? Ky ishte për një përmbledhje se s'ka më minuta të tua shpjegoja më shumë. Gjithsesi, do të thosha që shpirti binjak është duke ardhur.